Bashkimi Evropian ka dërguar një seri raketa akuzash teksa tha se qeveria e Kosovës nuk mund të hartoj statutin e asociacionit komunave me shumicë serbe jashtë dialogut të Brukselit. Sipas Unionit, çdo propozim duhet të diskutohet me Serbinë, ndërmjetësuesit e BE-s, si dhe të jetë në përputhje me marrëveshjet e viteve 2013 dhe 2015. Për këto, Unioni Evropian kërkon nga ekzekutivi kosovar që pa vonesa ta dërgojë draft statutin e asociacionit të hartuar nga Bashkimi Evropian në gjykatën kushtetuese. Reagimi erdhi një ditë pasi kryeministri Albin Kurti tha se nuk mund të bëjë asociacionet komunave në cilësinë e shefit qeverisë dhe se ju takon komunave të bëjnë asociacionin. Në lidhje me këtë, zyrtarët evropian thanë se qeveria e Kosovës nuk mund të heqë dorë nga përgjegjësitë e saj në kuadër të dialogut apo t'ua delegojë ato komunave me shumicë serbe. Në anën tjetër, njohësit e procesit të dialogut thonë se pavarësisht presionit ndërkombëtar ndaj qeverisë Kosovës për dërgimin e draft statutit të asociacionit në gjykatën kushtetuese, një gjë e tillë nuk pritet të ndodhë. Sipas tyre, kryeministri Albin Kurti nuk do ta dërgojë atje draft statutin e asociacionit pa përfunduar zgjedhjet e 9 shkurtit, pasi një gjë e tillë do të ndikonte në humbjen e votave për lëvizjen vetvendosje. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha se kryeministri Albin Kurti duhet të ecë përpara në zbatimin e marrëveshjes bazë të Brukselit dhe aneksit Ohrit, të arritura në vitin 2023, rrjedhimisht edhe të nis hapat për themelimin e asociacionit. Mëtej Stano shtoi se draft statuti evropian bazohet në modelet dhe praktikat më të mira evropiane, si dhe në kornizën ligjore të Kosovës. Sipas tij, Kurti e ka pranuar në parim draft statutin në pranitë të liderëve evropian dhe se i njëjti është mbështetur nga 27 vendet e BE-s. Prandaj, siç tha ai, kualifikimi i këtij dokumenti si një non-paper shpërfill ftesën e Bashkimit Evropian për të vazhduar mbi këtë bazë dialogun e Brukselit. Profesori marrëdhënieve ndërkombëtare Dritoro Arifi tha se Bashkimi Evropian e ka bërë obligim për Kosovën draft statutin e asociacionit të hartuar nga ata. Sipas tij, një gjë e tillë po shihet në bazë të qëndrimeve të institucioneve të BE-s dhe liderëve evropian. Megjithatë, ai theksoi se nuk pret që kryeministri Kurti të dërgojë draftin në gjykatën kushtetuese para zgjedhjeve të 9 shkurtit. Pas përfundimit zgjedhor sipas tij, kushdo që të jetë kryeministër me një buzëqeshje të butë do t'ua dërgojë me patjetër draft statutin e asociacionit në gjykatën kushtetuese. Unioni Evropian ka të drejtë për draft statutin si një obligim i Kosovës, i pranuar dhe nga Albin Kurti. Tani është vetëm çështje e kohë që pas zgjedhjeve më 9 shkurt, kushdo që të jetë kryeministër me një buzëqeshje të butë do t'ua dërgojë në gjykatën kushtetuese. Bashkimi Evropian po kërkon diçka për momentin që të bëj presion te palët, por nuk besoj se para zgjedhjeve do të ketë diçka serioze në këtë drejtim, deklaroi Arifi. Ndërkaq analistja politike Makbule Shkodra deklaroi se kryeministri Albin Kurti po heziton të dërgojë draft statutin e asociacionit në kushtetuese për shkak të skaluarës së tij dhe kundërshtimit madh që i ka bërë kësaj teme. Sipas saj, Kurti nuk do ta dërgojë draftin në kushtetuese edhe për shkak të zgjedhjeve të 9 shkurtit dhe rrezikut që kjo temë t'i humbë vota. Raportet mes presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti kanë pasur ngritje dhe rënje që nga fillimi i bashkëbisedimit të tyre, ndërkohë që ata kanë deklaruar shpesh publikisht se kanë qëllim të përbashkët, mos pajtimet e tyre her pas here janë bërë të dukshme ndërmjet medjave. Analistë politik theksojnë se tensionet Kurti-Osmani nuk ndërlidhen vetëm me temat politike, por edhe me zgjedhjet e reja parlamentare dhe koalikimet për të ardhmen politike së secilës pal. Sipas analistit Artan Demhasaj, presidenti Osmani po e mban qëllimisht një shëndrim të ekuilibruar, duke shmangur përplasje drejt për drejta me qeverinë e Kurtit dhe partitë opozitare. Osmani po kalkulon për të siguruar një mandat të ri prezidencial, ajo po vëzhgon se do të jetë më favorshme të afrohet me partitë opozitave apo të mbajë lidhje me vetëvendosje në rast se kjo e fundit vazhdon të jetë në pushtet pas ditëve, deklaroi Demhasaj. Në të njëjtën linjë, ish diplomati Berim Cane thekson se lista Guxo, partia politike që Osmani ka krijuar, nuk ka gjasa për të mbijetuar si entitet më vete. Lista Guxo është një dilemë, ose i bashkohet vetëvendosjes, ose Osmani rikthehet në LDK, një opsion që mund të marrë më shumë mbështetje të Canej. Kurti nga ana tjetër duket se e ka mbajtur Osmanin jashtë lojës politike aktive që prim momentit kur ajo votua si presidente, një vendim i cili u pas lëvizjes strategjike për të konsoliduar pushtetin e tij. Pas zgjedhjeve të reja, Kurti do të kalkulojë me kujdes nëse i duhet një aleancë për formimin e qeverisë. Në këtë rast, posti i presidencës mund të kthehet në një kartë negociuese për Kurtin, shprehet Demhasaj. Një tjetër element që ndërlikon raportet Kurti-Osmani është pozita Doniga Gërvallës, ish partijake e Osmanit, e cila tani mban një rol kyç në politikën e jashtme dhe është e afërt me vetëvendosjen. Canaj sugjeron
se Gërvalla do duhet të rikandidojë në zgjedhje për të mbijetur politikisht, ndërsa Lisa Gozo duket gjithnjëherë me destinuar të humbas identitetin e saj. Zgjedhjet parlamentare të 9 shkurtit pritet janë vetëmtare për të ardhmen e qeverisë për rolin e presidentes Osmani, me mandatin e saj që përfundon në pranverë në vitin 2025. Kushdo që synon postin prezidencial do duhet të sigurojë mbështetjen e 8 deputetëve në kuvend,